Bashkia Malish ka filluar nga puna për sistemimin e rrugëve kryesore në disa fshatra. Ermal Gjona, administratori i njësisë Pirk, shprehet se ka përfunduar çakëllimi i 2 km rrugë në fshatin Zvirin, një rrugë kjo që përdoret edhe nga banorët e fshatit Leminot për të shkuar tek parcelat e tyre. Ndërkohë, sipas tij, aktualisht po punohet në rrugën kryesore të fshatit Shqitas, një rrugë kjo problematike pasi kërkon her pas here sistemimin dhe çakullimin. Sipas Gjonaj, është dhe një projekt i cili synon asfaltimin e kësaj rruge duke i dhënë zgjidhje përfundimisht kësaj problematike, që shqetëson prej kohësh banorët. Punimet për sistemimin dhe çakullimin e rrugëve do të vijojnë edhe në fshatra të tjera të kësaj bashkie. Nëpërmjet drejtorisë ujitit të kullimit, Bashkia Maliq ka bërë sistemimin dhe çakullimin e rrugës së Zvirinës, që është rreth 2 km rrugë, e cila kemi hedhur rreth 300 metra kub çakëll natyral. Në këtë rrugë kalon jo vetëm Zvirina, por kalon dhe fshati Leminot, i cili lidhet me parcelat e tyre. Gjithashtu aktualisht po punojmë me drejtorinë e rrugëve të Bashkisë Maliq, po punojmë në fshatin Shqitas. Në fshatin Shqitas po bëjmë çakullimin e rrugës, e cila është për të disa të herë që po e çakullojmë atë rrugë, por nga tereni dhe nga shirat e tepërt ajo rrugë është dëmtuar. Kemi dhe projekt për të asfaltuar atë rrugë. Shpresojmë të sa më shpejt ta bëjmë këtë investim.